الحمد لله. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى من اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. فنندريمي إشفت الله جل شانه Ate e falenderojmë dhe prej ti ndihmë kërkojmë. Prej ti kërkojmë falje dhe prej ti kërkojmë udhëzim. Ate që Allahu Gjelleshanuhu e ka udhëzun rrugën e ti, nuk ka kush që mund të humbë. E ai i cili humbë e devijonë. E shtrembron nga rruga Allahu Gjelleshanuhu, nuk ka kush që mund të udhëzoj pos rahmetit të Allahu Gjelleshanuhu. Lusim Allahu Gjelleshanuhu që të na udhëzoj në rrugën e ti, e mos në largoj prej mëshirës e ti asniher. Dërum, vëlezër besimtar, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqa, shpëtimi, begatia e Allahu Gjelleshanuhu qoftë mbi ju. Sot është ditë bajrami, ditë feste. Muslimant gëzojnë anëmbar botës, kudo që gjindën, kudo që janë ata. Sot gëzojnë të gjithë muslimanët, edhe ata të cilët i kryejnë obligimet e Zotit, detyrimet e ti, edhe ata të cilët nuk i kryejnë. Të gjithë gëzohen. Është ditë bajrami, ditë feste. Allahu Gjelleshanuhu kur e krijoj njeriun e krijoj me qëllim. Qëllimi i krijimit i njeriut është që ai si krijes, siç e ka fal i lumi Zot Gjelleshanuhu, jeta e ti të përputhet me jetën e kozmosit. Jeta e ti të përputhet me ligjet e natyrës. Allahu Gjelleshanuhu në Kur'an thot: وَمَا مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Nuk ka send që Zoti Gjelleshanuhu që ka kriju, duke fillu nga atomi që njerëzit e njofin dhe e din, si substanca ma e im, ma e vogël që ekziston, e deri tek ky univers, tek kjo gjithësi me miliarda yje të cilën i lumi Zot e ka falë dhe e ka kriju,
Do të thotë duke filluar nga ajo krijesa më e më e vogël e tek ajo më e madhja që të gjitha e madhrojnë Allahu xhallashan. Çdo krijesë e madhron lumin Zot xhallashan. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Çdo gjë madhron Allahu xhallashan. Çdo gjë i është nën shtrut lumit Zot xhallashan. Edhe djeli lind me lejen e Allahut. Edhe djeli perëndon me lejen e Allahut xhalleshanuhu. Edhe ndrimi i natës, edhe ndrimi i ditës, edhe burimi i lumejve. Edhe mbirja e bimve, e pemve. Edhe shumimi të gjitha gjallësave. Gjithë të gjahë bahet me lejen Allahu Gjelleshanuhu dhe gjithë të krijes madhërën të lumin Zot Gjelleshanuhu. Por krijesat tjera për post njëriut Zoti Gjelleshanuhu i ka falë në të mënyrë që ato në mënyrë instinktive të madhërën Allahu Gjelleshanuhu. Nuk i ka lanë i lumin Zot në zgjedhje me zgjerë. Po ose jo, don ose nuk don. Gjitha krijesat që i ka fal i lumi Zot xhalleshanuhu, pra çka e madhron Allahu xhalleshanuhu, nga se i ka kriju i lumi Zot xhalleshanuhu pas zgjedhje, pa intelekt. Krijesa e vetme e cila ka intelektin dhe ka të drejt, ka të drejt të pranoj apo të refuzoj, është njeriu. Para ti, Allahu xhalleshanu krijoi një krijesë tjetër nga zjarri, e ajo është, ajo krijesë janë xhinët, që shejtani është pjesë e tyre. Nderuar vëllezër besimtar, Allahu xhalleshanuhu na ka kriju që ne me veprimet tona të harmonizohemi me ligjet e të lumit Zot që i ka falë natyrë. Njeriu është faktor i mbarvajtjes jetës apo i korruptimit saj. Ne e kemi ndorë, Allahu xhallahu na e ka lanë, na e ka mundësu që na të kemi ndonë një gjatë tjilë. Por Allahu xhallahu i cili na ka falë dhe na ka